Përshëndetje. Përshëndetje. Ja ku pam prap. Po pra. Sa vite që nuk kemi parë? Ne të dy. Tu, ne të dy. Ja, tre vite? Tre vite. Tre vite. Po pa shkelur këtu? Pa shkelur këtu un kam 15 vite. Cila ka qenë hera e fundit? Hera e fundit ka qenë kur kam dorëzuar librin tim Fakultetit të Mjekësisë. Për të urat fakultetit, pedagogëve dhe studentëve. Dhe 15 vit që nuk keni ardhur. Jo, s'kam ardhur. Atëherë mundemi, është hera e parë dhe për mua që futem në fakultet në mjekësisë. Nga shkojmë, djathtës, majtas, lartë? Lartë. Lartë është salla. Me ai sa mbaj mend, këtu kemi 24 vjet që një fotografi të ditës së parë shkollës e kemi bërë po këtë këto shkallë këtu. Dhe ne jemi diplomuar në 81-shin, në 30 maj të 81-shit, që bëjmë 40 vjet këtë vit. Këtej jam ndër salla? Duket se këtej, me sa mbaj mend. Po. Sa student keni qenë gjithsej? Ne kemi qenë 18 veta, sepse kanë qenë nga një për çdo rreth. Kështu vinte një bursë si pas nevojave që kam pas rrethet. Po, po. Ju nga vini? Unë nga Vlora. Ju e vetë mja vlumjate, do më të më. Po, e vetë mja. Nga një për rreth ishte dhe kështu që nuk ishte vetë të unë durë si ka pas. Kam ndryshuar, pa tjetër. Tu kam ndryshuar gjithë shka. Dyrë nuk besaj, më duken... Nuk më kujtohen. Po, është bërë, është bërë. Sigurisht, sigurisht, 24 vjetë. Konstruksion është bërë. Ku do ulemi? Kur jeti? Ja, këtu. Aty rjeti? Okay. Unë rria në rjesht të parë, po rria dyti, treti. Po këtu po ulem unë. Studenti i farmaceutikës. si të duket? Emocion. Emocion. Kujtojnë ato kohë që kemi qenë student. Kur keni shkuar ju në Kanada? Për herë të parë ne kemi shkuar në vitin 2000. Në gusht të vitit 2000, unë atëresa kisha mbaruar një master në Bokoni dhe kisha një detyrim që duhet të rria, kisha një detyrim përcaktuar rreth 5 vjeçarë që duhet të qëndroja këtu dhe kam qenë midis dy vendeve disa vite dhe ka qenë shumë e vështirë për mua sepse familja isha atje, unë isha këtu, kështu që kisha vështirësi shumë të mëdha. Ndërkohë ju kishit kontakte me studentët e tjerë? Kemi pas, po jo me të gjithë, do më thënë një pjesë kohë, sepse dhe atere nuk ishin shumë të zhvilluar, si ishin fare të zhvilluar rrjetet sociale, telefonat ishin pa internet. Do më kishim, unë që isha në ministri, do më thënë, kam pas dhe më shumë dota se të tjerët, se më gjenin, do më thënë, për arsye të ndryshme më gjenin, po shumicën e tyre nuk i kemi takuar, i kam takuar në 35 vjetor, që ka qënë gjatë 2016-a, kemi bërë në verë, 35 vjetorin, dhe atere nuk erdhen të gjithë, do më thënë, këta që s'kishin mundësi, dy që janë në Amerikë, nuk erdhën, edhe një që ka pas arsye, dhe më thonë, a i ka qenë edhe më i madhi klasët, më i respektuari nga ne, sepse në farmaci, kur nuk i vje dot, në atë ko mund vje edhe më mbrapa, se nga që ishin shumë të limituara bursat nga një përrethi, nuk ka rinin të amenin të gjithë. Okay. Kështu që tre veta nuk i kam parë për 20 vite. Zefin nga Fani Mirditës, Tanëm, Tanabuzin nga Laçip, me origin nga Fieri. Që jeton ku? Jeton në Columbus, në Cleveland, në Ohio. Në Ohio dhe Hysen Krujën Shkodranin që jeton në Clearwater, Florida. Këta tre si kam parë. Po Samir i mbajnë mend. Po i mbajnë mend, se s'kemi qenë dhe shumë, nuk kemi qenë shumë. Spektatorët, a ju kujtojnë shokët e fakultetit? Më kujtojnë dhe më kujtojnë. Bile atë kohë kujtojnë me detaje, sepse ne kemi qenë një grup shumë simpatik, kështu na mbanin. Po them drejtën, ashtu kemi mbet me njëri tjetrin. Që nga 35 vjetorit pak të në komunikojmë dhe ata që serën komunikojmë në grupin e që kemi kryuar një page në fakultet edhe në WhatsApp grup që kemi kryuar këtë vit për të bërë takimin që jemi prapë të gjithë. Jemi të gjithë, pak të në këtë radhë jemi të gjithë. Sa keni qënë ju në kurs? 18 veta. 18. Tani na mungon një shok, sepse ka humbur jetën këtë vit. A nuk jeton? Nuk jeton më këtë vit me Alzheimer, një smundje, natyrisht, jo e mirë. Edhe çfarë kujton nga shokët, nga shoqet? Kemi plot gjëra. Do të thënë, i mbajmë mend karakterit e tyre? Po, i mbajmë mend. Inshallah sa rrojnë do njëri.
Kush ka qenë më shakagjia? Më shakagjiu ka qenë Luti nga Librazhdi. A e shtu ka ngelë dhe sot. Edhe sot, kur të takoni, Luti është po aji që ka qenë. Edhe të shikosh për komunikimin në WhatsApp, të më thënë, sikur nuk jemi sot, për kur sikur jemi atëhere. Të më thënë, komunikimet janë ajtë të ciltra, ajtë të sinqerta, ajtë të mirëpritura, sa nuk në duket se kanë kaluar 20 vjetë.